Gazi, boksieri më i mirë i Shqipërisë në grup moshën, unë 90. Si ndjeni, pak ishte një përballje e vështirë me kundërshtarin që kishit, por si ndjeni tashmë pas këtij suksesi? Me thënë drejtën, nihem shumë i lumtur, pasi dola kampion dhe boksieri më i mirë me ekipin e Tërbunit në qytetin e Pukës, pra këtu ku është edhe ekipi i Tërbunit. Ishte një ndër kampionatet më të forta që unë kam bërë ndonjëherë dhe nga puna që kena bë, nga puna paloshme që kena bë, u shpolla kampion për herë të pestë, kampion Shqipërisë dhe boksieri më i mirë në tonë Shqipërinë. Sa vështirë ishte të fitoje sot? Me thënë drejtën, ishte shumë e vështirë se edhe kundërshtori ishte shumë me eksperiencë, shumë kundërshtori i fortë, por në fundit njëri do të fitoje në ring. Çfarë do të thotë ky sukses i sotshëm për ju? Besoj premisat për të ardhmen vijojnë të jenë të madhe. Besoj që kjo fitore është një trampolin për boksin profesionist. Keni një dedikim për këtë sukses të sotshëm? Ja dedikoj këtë kup dhe këtë medalje trajnerave të mi që kanë bërë një punë pa lodhën për mu dhe gjithë familjes time që janë mbështetja ime e parë çdo kund.